jetë periud shumë e gjatë, mund të marrë shumë vite. Sigurisht, sigurisht kjo do të merë shumë. Sepse Kosovë ende nuk ka viza dhe posunën të themi... Shiko, kjo do të merë shumë vite, sepse ne kemi mi kry detyrat e shpis për të bërë pjesë e Evropës, por më rëndësi është që nëse kërkesa jonë miratohet, që të shqyrtohet dhe shqyrtohet në kuadrë të organeve kompetente që janë në bashkimin evropian, atëherë do të thoja që është një hapet rrugë për t'i zbatu radhazi, me rendë, me thonë, të gjitha çështjet që i kemi pjesë të detyrave shtëpisë, sepse nuk është në një vend për cilin Evropa po vunë, hajde të futu sa ma shpejt se ne po duhem të futëm. Na nuk kemi, nuk kemi as Zvicër, s'kemi as Finlanda, s'kemi as Norvegjia, cilat standardet e tyne, qoftë GDP-së, qoftë standardeve të jetës, qoftë drejtat e njeriu, qoftë legjislacionin, qoftë ekonominë, e kanë më të sigur dhe më të fuqishme se sa vendet tjera të bashkimit evropian. Prandaj, ne duhet gradualisht me jetë, sepse na krijuan mundësi shtesë për të marrë pjesë në fondet e bashkimit evropian, për të pasë asistencë më të madhe këtu në për të bërë legislacionin, për të regullu disa qështje me cilat një, ose për cilat një nuk flasim, por janë obligim dhe janë shumë zëshme për të realizu. E më vështira dhe më, unë, si që parashov, më e kushtushmja do tjetë që është i ambientit. Pra, me gjithat e vlerësoni si hap të dur të qeveris? Unë me siguri që e vlerësoj si hap të dur dhe një kundërvenje, e realisht, në këtë situatë që është krijuar dhe në veriun e Kosovës, për t'ju kundërvenë edhe Serbisë që të shojmë ajo që farë qëndrimi thash po manë. Reagoj fakt vuqe që e kundërshtoj, thash shkelje marveshës e Washingtonit? Jo, ne kemi një marveshje me Serbinë të nënshkruar në Bruxelles dhe kemi planin Atisarit. Ne këto jenë rështruktimi jo në bazë. Në Washington, në dhe është nënshkru marveshja, po nuk e di ku është shkel marveshja. Cila marveshje është... Që ka qenë kjo moratoriumi për antarësim, ose për kërkes për antarësim në rëgjënë të moratoriumi... Ka qenë një veqari, ka kaluar, po se ditë së shkinte. Po, kjo është marveshje, moratoriumi ka qenë për një vit. Për një vit? Është bërë një vit. Jënë bërë dy vit e biligati. Nuk është e onë. Kurti më pasaj, tha që pas kësaj hapi tjetër dhe